Aksi rrugor kthesa e Promovikut Tozhaj në rrethin e Beratit tashmë do të ketë një imazh krejtësisht të ri, gjë e cila kthen besimin tek banorët e zonës. Falë një investimi të Fondit të Zhvillimit të Rajoneve, do të nisë pjesa e parë punimeve me një gjatësi 6.7 kilometra, ku parashikohen vepra arti, zgjerim, shtrim rruge, investim, i cili kap shifrën e 50 milion lekëve të ri. Për të inspektuar punimet, ishin drejtues të këshillit të qarkut, ndërkohë që Refat Arizi, drejtori rrugëve rurale, bëri me dije mbi realizimin e këtij investimi. Por mbas përpjekje të vazhdueshme të këshillit të qarkut, u bë mundur sigurimi një fondi për mirëmbajtjen e këtyre rrugëve dhe këtu janë filluar, ka filluar puna për rikonstruksionin e kësaj rruge. Kjo punë do t'i shërbej shumë herë më mirë këtij komuniteti, edhe me reorganizimin e pushtetit teritorial. Edhe pse kjo konsiderohej si një nga zonat më të vështira për t'u lidhur, tashmë ky fakt do t'i përkasë të kaluarës. Ky është investimi më i rëndësishëm i akorduar ndonjëherë nga fondet e rrugëve rurale në këtë qark dhe synon të përmirësojë ndjeshëm infrastrukturën e zonës.